Më 10 nëntor 2025, Ukraina u godit nga një prej skandaleve më të rënda korruptive që nga fillimi i luftës me Rusin. Zyrtar të lartë pranë presidentit Volodymyr Zelensky akuzojnë për zhdukjen e mbi $100 milion nga sektori i energjisë, fonde që u dhuruan nga aleatët perëndimor për të mbajtur në këmbë rezistencën ukrainase. Ky zhvillim, i konfirmuar nga institucionet ukrainase kundër korrupsionit, ka tronditur opinionin publik dhe ka dëmtuar seriozisht imazhin e presidentit, që deri tani konsiderohej simbol i rezistencës e lideri i palëkundur evropian, por tani në vend të qëndrojë mbi valën e mbështetjes globale, ai po përpiqet të mbijetojë politikisht, ndërsa korrupsioni i brendshëm po e minon në themele betejën kundër Rusisë. Pasi skandali doli në dritë, dinamika diplomatike ndryshoi. Një draft marrëveshjeje e paqeje filloi të qarkullojë ku thuhet se Ukraina do detyrohej të bënte lëshime territoriale dhe të pranonte kushte të favorshme për Kremlinin. Për herë të parë pas 2 vitesh lufte, në këtë draft flitet për neutralitet të garantuar, mos përshpejtim të antarësimit në NATO dhe autonomi të veçantë për rajonet lindore. Janë kushte që në rrethana të zakonshme do të konsideroheshin kapitulluese, por në kontekstin aktual, kur qeveria e Kievit ka humbur besimin e brendshëm dhe mbështetjen morale të aleatëve, ato po shfaqen si kompromis i nevojshëm. Kjo situatë ka prodhuar një efekt domino edhe në skenën perëndimore. Politikanë në BE dhe në Kongresin Amerikan, të lodhur nga vështirësitë buxhetore dhe mungesa e progresit ushtarak, tani gjejnë justifikim të qartë për të reduktuar ndihmën. Skandali jep legjitimitet moral retorikës së mbylljes së konfliktit dhe shpërndarjes së përgjegjësisë, ndërsa retorika heroike e viteve të para ka humbur fuqinë. Në këtë rrafsh, Kremlini nuk ka nevojë të fitojë betejën në terren, i mjafton të shohë kundërshtarin duke u rrënuar nga brenda, dhe kjo po ndodh. Për Shqipërinë dhe rajonin, ky zhvillim ka jehon të qartë, dështimi institucional dhe korrupsioni mund të zhndërrohen në kancer strategjik që jo vetëm dëmton kredibilitetin ndërkombëtar, por edhe shkatërrojnë çdo potencial rezistence ndaj ndikimeve armiqësore, shkruan Politico. Precedenti i Ukrainës mund të frymëzojë Moskën dhe aleatët e saj në Ballkan të ndjekin të njëjtën strategji, dëmtim nga brenda përpara goditjes nga jashtë. Në këtë kontekst, lufta në Ukrainë nuk po shkon drejt fitores apo humbjes në terren, por drejt një epilogu politik ku korrupsioni mund të përshpejtojë paqen, por me kosto të frikshme për sovranitetin dhe ardhmërinë e vendit.